Hoxhë kam ra në hall të madh thotë pasha Allahun më ka ra ters gruaja sepse më ka parë në ëndërr duke shikuar një vajzë tjetër dhe po më akuzon për tradhti se thotë ëndrra është fakt dhe argument ja nusja tjetër e e, e kundërta asaj të parës njeri i çmend s'ka këto nuk ka spital Pesë që i merr përsipër, vallahi bilahi. Nuk, edhe pesa këtë lloj femre nuk e merr dot përsipër. Thotë sorry, çojeni diku me fjalë se është nuk bëhet. Më ka marrë gruaja ters thotë se më ka pa ëndërr duke shiku një duke shiku. Po ta kishte pa gruaja duke bo naj gjo me naj gru tjetër. E kishte e kishte vra. Këta njerëz me skizofreni quhet, skizofreni e fshehur. Këta vetëm ilaçi ose gjilpëra e kalit ose gjilpëra e elefantit i bjerë në terezi. Për zotin duhen lidh çu me polici atje në spitale dhe duhen shingiro shu, si quhet shiring shi, shiringos. Për zotin janë të rrezikshëm valla. Për zotin, po me e pa burrin kjo në ëndërr të bën një gjë tjetër. Iku burri, ra dëshmor.